Na ishtë një herë një vend magjik, me një kështjell madhështore. Në korridorët e larta kishte thesare të çmuar. Kudo rrethoheshin nga bukuria magjepsëse dhe humbisje me spazmorës të ndritshme. Një ndjesie ngrohtë përfshinte kudo. Ja, edhe unë jam pjesë e saj, e këti momenti magjik. Këtë sezon festash, jepi momenteve të tua pak fantazi. Zbulo eksperiencat magjike me stil, shije dhe design me markat dhe shërbimet më ekskluzive. Gëzuar festat nga Arena Center.